Sistemi i fiskalizimit duhet që të shtyhet në kohë. Prodhuesit shqiptar argumentojnë se ky proces kërkon përgatitje si nga ana njerëzore ashtu edhe teknologjike, edhe pse mbështet sinizmin. Sekretari i Përgjithshëm Arben Shkodra deklaron se bizneset vuajnë mungesën e kulturës teknologjike. Në mungesë të infrastrukturës solide dhe të internetit ose dhe të cilësisë internetit, besoj mund të hasin dhe probleme, dhe probleme do shfaqen me njëherë në aktivitetin e përditshëm të biznesit, dhe nuk e dim se si do meren nga administratat tatimore këto mangësi, të cilat nuk janë të biznesit, por janë të infrastrukturës në përgjithësim të vendit. Që që njësën nga gjithë to, unë besoj që ka vend nga rajon për të kërkuar një shtyrje me qëllim për të pasur një plan më të mirë dhe një planifikim më të mirë. Sipas prodhuesve shqiptar, futja e sistemit online për faturimin e bizneseve do të krijojë kosto shtesë. Natyrisht që kjo ka një kosto të vetëm dhe mund të ketë jo vetëm kosto iniciale, por ka edhe një kosto mirëmbajtje, updateimesh të mundshme çdo vit etj. Etj. Nga ana tjetër do të ketë një kosto për përditësimin, nëse është e mundur, dhe janë akoma në diskutime nëse është e mundur, ose kasat e reja fiskale të cilat do lidhen me këtë platformë të re, që të cilat janë edhe këto një kosto e shtuar për biznesin. Për te i kostove të drejtë për drejta që lidhen me ligjin, ka dhe kosto indirekte të cilat lidhen me mënyrën se si do funksionoj i gjithë këj proces. Natyrisht që për këte proces të ri dhe qasit të re, gjithë bizneset duhet të fillojnë dhe të trajnojnë njerëzit. Gjatë konsultimit me bizneset, Ministria Financave bëri me dije se do të shtyja fatin e konsultimeve për këtë projekt ligj,